Për shëndetje. Sot në matematik do hymë në një kapitull të ri, matjet. Në këtë kapitull do mësojmë për matjen e gjatësisë, matjen e peshës, të lëngjeve, të kohës. Së pari do fillojmë me matjen e gjatësisë, me temën matim në centimetra. Në këtë mësim, nxënësit do të mësojnë të krahasojnë objekte sipas gjatësisë, të gjejnë me parafrim dhe të krahasojnë gjatësi të ndryshme duke përdorur njësi të njëjta jo standarde dhe njësi standarde. Kundërlojmë të centimetri dhe të metri. Këta fëmijë janë rreshtuar sipas gjatësisë, ashtu si bëjmë edhe ne në fizikultur. Por tani mund të rreshtoheni në familje dhe të shikoni se cili nga ju është më i gjatë. Por vetëm mund të shikojmë se cili është më i gjatë ose më i shkurt, po nuk mund të matim dot se sa i gjatë është njëri apo tjetri. Edhe këta lapsa që shikoni këtu, ne thjesht mund t'i krahasojmë. Themi që lapsi i verdh është më i shkurtër se lapsi blu, ose lapsi blu është më i gjatë se lapsi i verdh. Po për tavolinën, a keni ndonjë ide se si mund ta matim? Dikush mund ta mat me pëllëmb, dikush tjetër me gjatësinë e lapsit apo me gjatësinë e fletores. Në qoftë se do ta matim me pëllëmb, mateni me pëllëmbën tuaj, e matë mami me pëllëmbën e vet. A ju doli një lloj? Do shikojnë që marrim numër të ndryshëm. Pra, kemi njësi jo standarde. Pëllëmbët nuk janë të njëjta. Po klasën, si mund ta matim? Apo këtë fushën e bukur? Këto mund t'i matim me këmbë ose me hapa. Këto janë njësi jo standarde, sepse janë të ndryshme për njerëz të ndryshëm. Atëherë, na vjen në ndihmë matematika. Matematika na ofron njësi mase standarde, që janë njësi të njëjta për të gjithë matjet në të gjithë botën. Shikojmë, ne do mësojmë sot për disa njësi standarde, duke filluar nga milimetri, centimetri, metri dhe kilometri. Ka dhe njësi të tjera matëse për gjatësin, edhe më të vogla dhe më të mëdhaja, po këto do t'i mësoni kur të rriteni. Dhe disa nga mjetet matëse, si që shikojmë, ne në shkollë përdorim vizore, ka dhe njësi të tjera matëse, metrin shirit që po shikojmë aty, e përdorin rroba qepsit, apo për të matur objekte të ndryshme. Njësi më të vogël që do marrim sot është milimetri. Më pas vjen centimetri. 1 cm është i barabartë me 10 mm. Metrin, 1 m është i barabartë me 100 cm. Kilometrin, 1 km është i barabartë me 1000 m. Si do të bëhet matja? Shikojmë lapsin blu. Për të matur gjatësinë, duhet të fillojmë nga pika 0 dhe të shikojmë sa është gjatësia. Shkojmë gjatësinë e lapsit blu, e kemi vendosur nga pika 0, pikën e fillimit, dhe arrin deri në 8 cm. Lapsi blu është 8 cm i gjatë, por lapsi verdh, edhe këtë e kemi filluar nga 0 dhe arrin në 16 cm. Themi, lapsi verdh është 16 cm i gjatë. Pra këtu jemi në matje standarde, në matje të sakta, nuk kemi matje me parafrim. Do hapni librat dhe do punoni në faqen 124 deri në faqen 127. Në fillim, do filloni të merrni me mend sa i gjatë është secili objekt dhe pastaj ta matni atë, siç e kemi tabelën aty. Shikoni lapsin. Pa e matur, ne mund të mendojmë që ky lapsi është afërsisht 9 cm, po kur e matim me vizore, na doli që ishte 11 cm, po kështu dhe për gërshërat. E marrim me mend sa i gjatë mund të jetë gërshëra dhe themi që ishte 12 cm. Po kur e matëm, na doli 16 cm. Kështu do veproni ju edhe me objektet e tjera që keni në libër, edhe me gjatësitë e segmenteve. Kurse në fletoren e punës do punoni me faqen 72. Punë të mbarë. Mirupafshim.